Një javë pas zgjedhjeve, qeveria bën bilancin e sjelljes së administratës me fushatën. Numri 2 i qeverisë raportoi përpara Komisionit të Ligjeve. Zënësit edhe jashtë orarit mësimit e kanë ndaluar dhe kështu ndodhi, ishin pjesë e vëmendarive në kuadër të fushatës zgjedhore. Mos përdorimit në vëmendari të fushatës zgjedhore të automjeteve dhe çdo aseti tjetër në përdorim titullarit apo edhe institucionit administratës shtetërore. Por ndryshe nga qeveria qendrore që vlerësohet të ketë mbajtur duart larg zgjedhjeve, punonjësit e bashkive opozitare po skanohen nga qeveria. Përfshira punonjësit e administratës shtetërore, në vëmendari të paligjshme, si cënimi i pronës publike, pengimi i mbarvajtjes së punës institucioneve shtetërore apo institucioneve në organizim në procesin zgjedhor nuk u toleruar. Ndaj janë marrë masa menjëherë për nisjen e procesit disiplinor dhe largim nga administrata publike të në punëzë të dhunshëm, veçanërisht atyre të ndaluar nga policia e shtetit si pas ligjit në kushtet dhe flagrancës të përfshirë në aktet dhunshëm. Se i takon administratas në tërsi, zëvëndës kryeministri nuk nguron të pranoj problemet. Një pjesë e mirë e tyre nuk din se çfarë pune konkrete kryen në atë institucion. Tani kur plani nuk realizohet, si marrin vlerësime pozitive në punësit e drejtorisë të tatimeve dhe drejtorisë të doganave, që mblejonit ju them që gëlojnë nga korupcioni. Gëlojnë nga korupcioni. Për para Komisionit të Ligjeve, raportoi dhe Avokatura e Shtetit, Bashkim Fino interesua për 13 milion euro që familja Luzimbashës fitoi në Strasburg për prishje në një pallati në Vlorë nga qeveria Rama.